Faleminderit. Përkaq në studio jemi me atletin Ersan Zubera, i cili është duke i bërë përgatitjet për një vrap të gjatë nga Prishtina në Tiranë për nder të festave të 28 nëntorit. Pa, organizime të ndryshme bëhen pikërisht për ta shënuar këtë datë, atje me këngë valle, jo me vrap. Mirëseardhët Ersan, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit për festën, mirësevgjitur. Tash për më shku deri në Tiranë edhe me makinë nga njerë për të njeri jo, e lere më kështu të vrapoj, po kur është gjithmoni 28 nëntori, nuk është tira parë që shumë atlet kanë shku, besoj që edhe për ty është tira para, po ke qenë edhe ndë njerë kështu më vrapim, ka është gjatë, po e thëmë kështu. Po, realisht kërë është distanca ma gjatë që e bëjt, tani, në kalunën këmë vrapu dhe më në distanca gjata prej 50 km, 100 dhe 150, kë do tjetë distanca ma gjatë që do të bëjt, tani. Jem form? Po, po ndina mirë, dhe më thonë, faza për këtë të orë ka shku shumë mirë, jem tash, dhe më thonë, ato ditët e fundit, të regenerimit, pushimit, po ndina shumë mirë. Tash në këto ditët e fundit ju besoj pushani, apo ju? Po, dhe më thonë, tri javë para në gjores, dhe më thonë, para gares, dhe më thonë, fillen Dërheqin e muskujve, kështu, a? E ullë intensitetin e ushtrimve dhe dhe më dhe në fillem me regeneru muskë që me pushu, me qenë gatshëm për ditën finale. Mirë, sa është svidu se rruga deri në Shqipëri tashmë, si atlet, sa pritet me qenë udhimi juaj në përgjësi? Po është rrezikshme për faktin që kom nëra me vrapune për dhe më dhe në skaj rrugës edhe ka makines. Ajo është shumë rrezikshme. Mirë po, nuk është e patej kalushme, sepse une jam su gati, po thuaj se me këto ushtrime vrapaj shpesh dhe me dhone për rrugë, sepse na në Kosovë dhije që s'kena dhe teren mirë fillt për me stërvit, e na duhet me u përbal me këto gjona. Edhe, po besoj që me mëri ati më brenda 24 orëve. Për 24 orëve? 24 orëve. Do të kesh pauza, apo thjesht do vraposhtu sistematikisht? Sa është përqindja vrapimit, më interesën shumë të adi kështu, se shambull atletet që janë kështu në 100 metrë, ose më tej, po kështu në maraton, po në do të mundohem të mbaj një ritëm të vrapimit prej 5 minuta gjysë për kilometrë, dhe do më thonë që i bjen për 24 orë me mrej atje, unë besoj dhe shpesoj që jemi përgatitëm mjaftë për me arrit këta, e di që është e fështirë, e di që ka me pas sfidën, të të pa parashikushme, sepse janë është distancë shumë e gjallë, sepse të ultramaratonat din ka njerë më të akthy kontra. Dhe më thonë është e pa parashikushme, nuk mund është me di që ka mundet me ndodhë mas kilometrit 190. Kështë që unë e po besej që kom një arrit. Mirë, Ersan, të doja të flisim pak edhe për këtë fazën para përgatitore, që e përmende e keni bërë diri para disa ditër që tashmë ta lështë rupin edhe të pushoj. Si shkon kjo fazë? Me keni pasur dikët që ju ka trajnu? Janë sfidat që ti ja vendos vetës? Si shkon? Unë e trener personal nuk kam. E kam një shok që konsultona me tonë është spanjel, trener spanjel, edhe konsultona jem gjithë kohën dhe me tonë bisedime me tonë. Trener personal kështu nuk kam. Edhe normal, gjithë kohën jam përgatitur për këto distanse të gjata, sepse unë tashmë veç jam hynë këtë botën e vrapimeve, dhe më thonë prej 50 km e tutje. Kjo lypë konsistencë të madhe, lypë qëndryshmërit të madhe, vendosmërit të madhe për punë, sepse kër në alëshe me nënë me dalë me vrapu 5 orë, me basë të rritë, është ka gjithë ngarkese e madhe, kështë që shumë sviduse. A është dashur kohë gjatë për me marti këtë vendim? Realisht, jo. Përse edhe përgatitja psiqike, përse e shumë e rëndësishme në këtë aspekt. Kjo psiqike është, dhe me thonë, numër një. Edhe numër një. Realisht, nuk ka qenë e fështirë me marrë këndë vendim, sepse une gradualisht të e po vetën që kam potenciali dhe mundë me vrapu ma gjatë. Une i besej, dhe me thonë, punës time që e bëj stërvitja dhe di vetën ku jam, sepse vrapin është matematikë e thjeshtë. Veq i logaritë minutazhen për kilometr, sa ki me mëri, atje dhe ka shumë që atë i jetë, plus minus 10 ose 20 minuta më herat ose më vonë, kështë që... Në pesh je tamam? Po, në këto disciplinat e gjata janë pesh ideale, sepse unë vrapaj edhe në vrapaj, dhe përmën në përbjesh, shumitën e kohës jem vrapaj me malore bëj, në përbjesh, jem pesh ideale. Mirë, më interesën të ati shambull para se
mi filluni prapem siç do do ta keni. Cili është ushqimi kështu që përdoret zakonisht para se më unis? Edhe gjatë rrugës, cilat janë ato, besoj keni edhe këto shekat që i përdorni shumë? Po, gjatë vrapimit, uji, besoj që këto janë rregulla kështu të rëndësishme. Po janë ato. Ndoshta edhe trupi qysh e ndin veten ti, se shumë sportist. Se cili organizëm i njëri është veçanta, dhe është specifik. Tash për shembull unë me thonë që e ha pite, për shembull ha brumë edhe nesër dali bëj 70 ose 80 kilometra diku sot. Jo, deri në Kosovë në 70 po. Qysh han pite edhe del vrapon, apo kupton, mikroorganizmi jam e përballon, edhe alesh dush me qen. A e përballon? E përballon, po. Domethënë dush me qen i mosht me karbohidrate, me qen stabil, kështu që unë nuk kam ndaj lloj diete kështu specifike, domethënë jam shkuar gjithmonë këto faza të normale sepse me ushqy tamam ç'është duhet një profesionist e ka kostën shumë të lartë. Unë nuk i kam mundësi me pasat regjim të ushqimit që me hongër edhe me qenë. Ujin, ujin e ki kështu? Ujin pa tjetë që po ujin, po elektrolitet i përdorëm. Po, cilat jam përgatitjet e tjera, përveçanës fizike, psiqike që ju duhen për këtë vrapim të gjatë? Po normal, këtë vrapim e ka dhe kostën e vetë, ashtë duhesh mi pas gjitha elementet që duhen ty për këtë vrapim, duhesh mi pas stafin për cjellë, duhesh mi pas doktorin, dhe më thonë gjitha, normal që e ka një kostë shumë klartë. Kështë që une kom arrit pak a shumë falë një shoshnijet mije që e kam edhe që më dojnë, më respektojnë, që më mu gjithë për me pak dhe me i kry këto shërbime, dhe më thonë këtë kostë më mambullu, edhe kështë. E gjithë me ditë, mirë, cila është sfida me madhe në rrugën e kombit, se për të ndrejten, Vëdi, tash, po mundona kështu me makinë, me dianë, me ditë ku ka pak ma përpjetëze, ku ka kështu ma poshtë. Te kukë që është ajo pjesë, bëse e ke analizu? Po, e kam studiu atë shtek, dhe më dhënë është një 8 km, dhe më dhënë fillën. Sa atë është pak ma lartë kështu. Mirë, po ato në gjitët nuk janë fortë traune. Dë ndimën puna e që shëtit në për bjesh këshumë? Po, fix, atë dhështë ta me dollë, dhe me dhonë ato në gjitjet që janë për 1 km, për shamëll për mu e janë, unë do këtë krejtë rafsh. Përse unë kam në për malë, bëjmë gjitje matë të pisra, dhe me dhonë, për 1 km i bëjmë 200-300 metra në gjitje. Ato gjitjet matë më dhoja janë 50, 60, 30, dhe me dhonë, për mu është rafsh. Unë e konsideraj si rafsh ato, sepse jena mësu me to. Je me një par atlete, shkon gjithmonë me një par atlete, apo ki që fësë shambull gjenë shi, mundësh me indru? Po, pa tjetër që do t'i marrë rezerva dhe 2-3 par atlete tjera, që t'i kemë shkak me sensë. Ku po shambull atlete, nuk di sa është të vërdet, po ku po atlete që gjatë garës indrujnë 2-3 herë, që fësë është dikush për ndoshta, pse ndodhë kjo? Po tash, varë nëse, në zakonisht të vrapimet e gjata dhe në për vrapimet malore, ty të bjenë me hinë për lumej, në për procka, dhe tash të lagën kam. Më thonë, të kanë lagë patika, të kanë lagë qarapët, të dushmi në rrua, të dushmi pas atletet tia, që mësë me i dëmtu kam, për të arsye i ndrojnë. Po, pra do të thosh, do t'jesh në vrap, në fakt edhe natën, e ke provu vrapin gjatë natës, a ka ndë një vështirësi ekstra me vrapimin e ditës? Jo, do më thonë, nuk është që ka nëjë diferencë madhe, sepse për 24 orë me vrapu nuk është që kime një nëjë fare efektit lartë për gjëma se diçka. Me vrapu ma gjatë, po, me vrapu ma gjatë nëse vrapan 48 orë ose 3 ditë është, atëherë mund është me një pak një lodhje. Ku po parashikua me në zonë ata? Në ata ka më në zonë në kofe, sepse tash është edhe dita shkorta. Ja, po. Ora 4, të rohë, do më dhonë unë besoj që me të 27 e njësë në ora 10 këto. Mëngjes. Mëngjes. E besoj në ora 6 do t'jem të kufini ati. Besoj që ka më më më... Besoj që edhe do ga një edhe që përna shuojnë edhe kufitartë, do ndalësh aty, apo... Po, normal, duhet të përshëndetit, normal. Që mësë me të marrë shumë ko, pilu se mësë me të marrë ko, edhe pse për të ndrejten për Shqipëri, kështu ashtu nuk ka kështu shumë pritje. Në këna marrë ato krejtë e mosat, sepse edhe në kofik, në tunel ka qenë, se kam dita po një, po duhesh me marrë leje speciale për me i, sepse është ndalune me biciklet, edhe me ecë, është ndalune në kofik, në këna marrë lejen, ajo ka qenë, do me thonë, ma si kleshme për mu që apo më në ratojnë ajo. Qëfar ndohë trupit kur shambull ka një vërapim ka gjatë? Qëfar pretë? Shambull ka pushim mas ne, është me njerë si e parashikon? Nësa s'kreja shumë e vrap prej Tironës? Jo, njëherë jo. Po,
Çfarë ndodh? Si është ai regjenerimi? Më intereson shumë ta di atlet. Për shembull te futbollist shumë herë utën ato akujt e kanë ndoshta ata kanë kështu shumë e ritëm shumë shpejt, pastaj kanë pushim, ndërsa ti gjatë 24 orëve me të vërtetë vrapim në një tempo është punë e madhe. Unë thash se është gjithë, do më dhënë, punën që e bënd ti, do më dhënë, stërvitet që e bënd ti kalitësh, e kalit trupin me dhimbje. Te normal që kime pos dhimbje, është pa tjetër që kime pos. Kështë që ti e mësën vetën, e mësën me dëru edhe. Normal, kur e kry një distancë t'il, ti kime pos në i lodhe pak më të randë, por nuk do më thonë që kime pos shumë probleme, sepse kime arrit fazën e regenerimit shumë shpejt. Për shembull, unë e kam qatot mirë se regenerojnë shumë shpejt. Për shembull, i bëj 100 km vrap, nesërit më i me dalë prapë. Është për shkak të organizmit tonë që kemi specifik. Ka mundësi edhe ajo, mirë po... Genetikës nuk bëdi të ashtrimet. Ajo mundet me ndodhë mirë, po edhe ushtrimet janë gjithësi. Cilat janë ushtrimet që zakonisht i bën? Ki fitness, ki kombinim, ki kardio? I bëj, do më dhënë fitness e kam, bicikl, bëj edhe natë. Edhe natë. Kër e kam pushim prej vrapit, i bëj këto Unë e kam notin pik dëp edhe notin është për mua sporti me i rangë për gjithë, sepse ekip bëjnë me nuk di asë vetë që shme përshkru, dhe me thonë është diçka që asë vetë nuk e di, zdi që me thonë, është për mua shumë i fështirë, mirë po për trupin është me i shëndeshme, sepse krejt muskët i kinë levizje, dhe me thonë edhe frimarën du shme, dhe me thonë është notin është numër një, për mua mirë po unë e kam pik dëp, nuk jam notari mirë. Atë në praktikoj vetë sa për regjenerim të muskujve të trupit tan. Ato, le të them, baziket. Baziket. Nuk është se jemi shumë i specifikum në natë. Po përgatitjet këtu përmende që janë shokët, shoqëria jote që të ka dalë në krah edhe në këtë rastin, sikurse edhe në rastet e kaluara për çka edhe kemi fol në intervistën paraprake, nuk është se ka, le të them, një përkraje ndoshta edhe të institucioneve për një sportist i cili po e merë këtë vrapë mbi vetën për të shonu në këtë mënyrë edhe 21 nëntorin. A ke pasur në këtë periud të angazhime për ndonjë të akem ndoshta me ndonjë ndrejtue sportive ose të tjere? Unë i besej shoshni shnosh fartë. Unë e kam një shoshni, e kam fatin që kam një shoshni të mirë. Dhe më dhonë futbolin, kër e kam lanë 2020-ën, ka qenë një shok që më ka shty, dhe më dhonë me marë këtë rukëtim, dhe më dhonë me hinë në ultramaratona. Pash, unë e jam falë ati, dhe më dhonë se e kam dëgju ato, ka qenë për mund këshilë shumë e venë. Mirë po tjetra, unë e kam di që kom e posë të vështërësi gjatë rukëtimit, që s'kom e posë për kroje, që kom e posë i njërimi, që kom e posë për qeshe, gjithë shka, mirë po të zdo me thonë ato që mu më kanë dalë që për me mri që dësë. Edhe unë për këto 3 vite, unë e kom arrit vetën time mas pare me ndryshu, me thonë fizik trupit, edhe në mendjen psiqik, kështu që unë e thomë gjithmonë i falendrojnë a shokve dhe shoqërisë që ata më rrinë krah dhe më japin vullnet për me vazhdu, unë e besoj që në të ardhmen do të jemi më mirë financiarisht. Nuk kam pas në ftesë ose një ndihmë prej institucioneve apo shtetit, sepse gjithçka ka qenë publike, unë e kam bërë publike, mirë po duke u nisë për asaj që gjatë verës, kur kam aplikuane për subvencionim, dhe më thonë që është taj fondi mobilitetit për sportista, mu është refuzu, dhe më thonë kërkesa. Unë nuk e këmë po më të arsyshme me kërku ndim, sepse nuk po më imi koptu pse. Ata njerës bëjnë kësi gjona, kështë që e kam leon krejtë edhe... Ndështë atash, kur shkën atje e shojnë në rëndësine dhe urejtë për krash, po thakë që gjelujt futbol, ke qenë vrapus kështu? Në cilin klub kështë? Këm lujt për Auvecin një kod gjatë, pasta e këm pas një pausë shkurt, herën e fundit kam qenë kamenisë të lujt për KF Bashkimin. KF Bashkimin, mirë shumë. Sa ndryshën edhe në futbol vrapohet shumë? Unë kam qenë mbrojtë si krahë djatë. Ate pas ke pas vinë kështë shpetë, se këm pas problem, ate në këm pas. E pas ke pas i punë bazën e kompos, të bazën pos. Së është shumë e rëndësishme. Një janë përflasim për elem të futbolë. Mirë, për më interesën edhe diçka. Ushqimit e përmende që karbohidratet janë shumë të rëndësishme. Sa, sidomos para garave, që ka preferon me shamë kur njësësht me datë 27, një natë më herë, qëfar përgatit është gjumin, kure bënë, këto detajet që besoj që janë shumë të rëndësishme për ti. Unë tash faza e pushimit fillon domethënë 3 javë, 4 javë
domethënë mas e ke krijuar fjalë brigaditore, domethënë fillon ti atëherë duhesh me ushqy mirë, duhesh me flajt mirë. Unë domethënë gjatë kësaj periudhe i kam pas gjithë familjen, domethënë kanë qenë parametra gjithçka nivel. Edhe normal një javë para vrapimit, domethënë unë ha pasta shumicën e kohës, e kam pasta week, që domethënë para ditëve, mas ditëve, domethënë vish pasta ha, sepse janë më të lehta dhe mbojnë. Me sos apo sos? Herë me sos, herë me sos. Si sallojna. Çisht na i bojnë. Qëse adin këto, kjo është ajo që unë e praktikoj, domethënë edhe kam praktikuar gjatë para çdo gore. Që ditën e nesërme kam qenë shumë mirë, domethënë me se kanë njerë, sa do që i përgadit, i mirë, ki hongër diçka që nuk e ki provu për para, qka i pështë ajo, sepse të më nëndonë. Trupi. Edhe më duket, asë një sportist nuk rezikon para se me... Nuk është mirë me bo asë i lune se... Kushka si sportist e provën, mas një i bjen pishmën, kështu që ma mirë me trupi. Dhe më dhënë me nejtë, ashtë që shke qenë gjithmonë, dhe më dhënë nuk bën me bo eksperiment e kira. A përmendet një aprej ndoshta çështjeve burokratike që ka qenë ndoshta leja për me kalu në për Kalimash, në tunelin e Kalimashit pikrisht me vrap, që ka në kushte normale është e ndaluar. Sa kohë dash me negociu dhe them këtë proces, çfarë ishin komentet e Shqipërisë? Realisht në vitin e kaluar kom dashur me bëu këtë sfidë, mirë po për shkak që s'kam mujtë me marr lejen me siguru lejen, e shtyna domethënë për një vit më vonë. Pastaj Mija e Bacabe Dre ka kontaktu dhe me dhënë me ata ati në Tiranë edhe ata në këndonë lejen edhe në këndonë përkrojnë edhe në bështetin që po, dhe me dhënë mëni me kalu, po me nejë në tunel. Kështu që është diçka interesante për mu, sepse atë nuk e di që shko me qenë aje 6 km që aje vrapim atë ishola është mirë edhe s'ka e ki provu, ki shku po, ki shku mi provu të pak të në këto vende shambull të tunel me vrapu jo me vrapu, jo nuk mundesh sepse besoj që ka oksigen po e në ato flutrat mi po thamë në nuk e di, edhe pse tash besoj që dhëtë na ndërprejnë komplet komunikacionin atë se mund bjen dikon rrethorës një ose dë me qenë pra do të këtë ndërprejnë do të ndërprejnë do të këtë është reorganizim, po është reorganizum prej ushtri, prej policisë Qipërisë. Që është të më mirë. Mirë, sa është logistika me sa persona do të thësh, kush do të jenë pjesë e stafit, bëse edhe kjo është një pjesë e rëndësishme? Po, unë e kam pjesë e stafit një shok nga Shqipëria, Ervisheu, i cili ai gjdo garë dhe gjdo sfit që e kam të madhe, ai ka qenë gjithmonë ofër me, e kam doktorin, fizioterapeutin, doktor Endritin, Endrit Lutën, e kam guan ti me artën, doktor Reshen edhe ato me veti, edhe një kameraman, do të kemë edhe një që e filmon në krejtë të rukëtem. Që me më posë si dokumentare. Besej që dhe t'je kështu eksperiencë e a zakon shma, po? Pa dëshim që po. Si po e paramendon arritje në Tiranë? A ka diçka organizime? Po dhe t'jetë finishti, dhe t'jetë ajë rethi me Shqiponjë aty? Jo, të sheshi Skënderbej. Dhe të sheshi. Po, atë nga kanë thonë që do t'dolem dikush me prit, mirë po une shpesej që të mërinsh nështë edhe mien kom të mija për ato procedurat tjera vartë. Besej që do të arish mirë. Êshtë kjo pjesa kështu ojka e gjithasoj që me tënti me realizu dhe në tartëmën, apo kjo është vetëm një fillim për garat më vëndshme, do t'a thyesh rekordin këtu, pas të i besej që cilat janë përgjisi kështu planit që në tartëmën se jo të shkosh ndë një vend tjetër, realisht këto visit shqiptare ku dhe që i kemi. Po, une prej fillimit që kom vendos me omar me këto vrapimet e gjata dhe më dhe në ultramaratonat, une e kom menu dhe më dhe në të i ledzu, të i po që kanë bo njerës në kalunën, se të distanca që i vrapoj une, po shumë dhe i kanë bo njerës para 100 vjetë, 200 vjetë dhe më dhe në ata të ujtë që janë marrë me këtë sport. Edhe gjithmonë komendu edhe one që në tardhmen me vrapu ka gjatë, sepse në fillim ka qenë shumë e fështirë. Tu i vrapu në 20-30 km, më ndreshë atë që shkanë mujtë ata njëzë mi bu 100. Edhe ka qenë shumë e diçka e pa imaginushme. Si është për neve, për shambull tash? Tash, për shambull, ku i bëj 100 km, për mu është knatësia dhe nuk ndjejnë e falu edhe. Edhe normal që me punë, me disiplinë edhe me angazhëm edhe me besim pëllotën e shpesej që në tardhmen me vazhdu kështë edhe me punu akoma më shumë edhe me bo distanca akoma më gjata. E ke një pikë synim tjetër, një vend tjetër, se përmendë Tirana ka qenë aty vëmendën tënë dhe prej një vite. Ta shë këto e kom bo për ndërë të dëshmorve, për ndërë të njëzve që kanë sakrifiku, kanë dhonë shumë për kombin, për poplin shqiptarë,
Unë do të në të ardhmen do të marr pjesë në përgora zyrtare, do të thonë që organizohen kampionatet botërore 24 orëve, 48 orëve vrapim. Edhe kështu do të marr pjesë në gora akoma më të gjata që janë do të thonë 300-400 kilometra, mirë po jo si sfida, këto do ta bëj vetëm një herë për Mirë, një pyetje kështu eksperiencë. tash po ta bëj profesionale para se më shku menyje, s'ke problem. Jo, as E, pak. kjo është më e mira, se Sepse vrapim i besoj që ri gati e din vetes vetë, shumë, po patjetër, që sikur nyjet janë sidomos pa na vrapus të malit, nyjet i kem shumë të forta, sepse terrenin e ki të shumë papërshtatshëm, a kupton? Nuk e ki gjithmonë njëjtë me vrapun në tartan ose në asfalt gjithmonë njëjtë. Terrenin e ki kështu edhe Nuk nyjet pas ke janë shumë të rrezik, forta. qoftë s'ke Jo. dëlosh në mënyrë, atëherë Deri tani, e pas ke jo. edhe urej që të mos kesh mirë. Besoj Faleminderit. shumë që edhe herave të tjera do të kemi studio edhe do kemi mundësi me bisedu, për ndryshe, përse që do të kemi edhe foto, po edhe në tarmën do më tosh edhe ma shumë këtu rrugëtim, po përse shumë të fillosh me këtë, si që tha, dhe pash do shumë me tjera. Faleminderit shumë, pa tjetër që po unë do të mundohem, që ta bëj më të mirën për veten, mirë po edhe të jem ai mesazhi tek të rinjtë që të vazhdojnë të mirën me sport, mos dekorajohen, mos dorëzohen, sepse ne kemi kapacitetet mëdhaja në truptonin që nuk mujna me ditë kur. Për shembull, unë kum arrit me zbulu veten që unë muj me bo diçka të madhe, apo kupton? Dhe për tre vite ndoshta se vjen kapacitet. Gjithmonë do as kush nuk e din çka ka, domethënë trupi jon është i paparajsikueshëm, kështu që duhesh me punuar ça drejtën për me zbulu veten çka mundesh me bë. Jo vetëm në sport, po në krejt profesionet e ndryshme, domethënë duhesh me shtyj gjithmonë veten. Vetëm besoj vullneti edhe gjithçka arrin. Vendosmëria është kryesorja. Faleminderit shumë Erzan. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Juve, kënaqësi. Shumë